Në fshatin Vranisht në bashkinë Devoll, për herë të parë përkryen punime për kanalizimet e ujrave të zeza. Në këtë fshat, si shprehen dhe vetë banorët, nuk ka pasur kanalizime, edhe këto ujra çdo familje i nxishte në kanalin jashtë banesës së tyre. Kjo shkaktonte ndotje të ajrit, sidomos gjatë sezonit të verës. Me fondet e bashkisë dhe nga ndërmarrja e shërbimeve publike, është bërë mundur ndërhyrja në një nga lagjet më problematike. Administratori i njësisë Progër, Nardi Hoxha, bën me dije se puna do të shtrihet edhe në lagje të tjera. Ka shumë vite që në rjetin e kanalizimeve të ujrave të zeza të fshatit Vranisht nuk ka patur ndërhyrje. Dhe fatmirësisht në bashkëpunim me Agjencinë e Shërbimeve të Bashkisë Devoll, filloi zgjidhja shtrirja e tubacionit kryesor të lagjes së re. Kjo ndikon në rreth 30 familje, përmirëson cilësinë e jetës dhe cilësinë e ajrit. Ishte gangren nga 30 vjet sepse nuk ishte ndryrë asnjë. Pikat që relativisht janë problem në pjesën e sipërme të fshatit, që janë problematikë, ka problematika akute të këtyre ujrave të zeza, ne do ndryrojmë në muajt në vazhdim. Fshati Vranisht nuk ka sistem të plotë të kanalizimit të ujrave të zeza. Dhe do ndryrohet pjesërisht her pas here për të sistemuar dhe për të zgjidhur përfundimisht këtë problematikë. Shumë problem se tër lagje ere. Si kush i kanë djerë shtëpit e tia, banjot e tia, i kanë djerë në rrugë. Kjo ishte problemi këtu. Kjo u zgjidh. Ajde, Beari, këtu duhet të shkonje me maski. Mëtej Hoxha bën me dije se problemi kanalizimeve në këtë fshat ka qenë i madh, pasi në përbanesa nuk ka pasur dhe gropa septike, pasi shtëpit janë shumë gjitur me njëra tjetrën. Kjo linjë në këtë lagje do ju shërbej 30 familjeve.